Vučić thur lavde për Ramën. Kryeministrat e Shqipërisë, Malit të Zi, Maqedonisë kanë marrë pjesë në samitin e radhës në kuadër të nismës Ballkani hapur. Gjatë fjalës së tij në konferencën e përbashkët, kryeministri serb Aleksandar Vučić i thuri lavde homologut të tij shqiptar Edi Ramës, teksa tha se kjo nism nuk mund të kryhej pa përkushtimin e tij. Sipas tij, Rama ka treguar fuqinë e një lideri. Dëshiroj t'i them Zotit Rama një falënderim të madh. Ka qenë konsistent dhe i fuqishëm, se edhe kur kemi qenë në presion nga anë të ndryshme dhe se kur është dashur të ejdor nga Ballkani i hapur, Rama ka treguar fuqi të madhe të liderit, ka dëshmuar çka do të thotë përcaktim dhe vendosmëri për diçka që ta kesh filluar, të vazhdosh ta bësh. Si kryetar i Serbisë, i kam borxh një falënderim të madh se pa përkushtimin e tij dhe pa energjinë e fuqinë e tij, Ballkani i hapur nuk do të mund të mbijetonte, shprehur Vučić.